Ku i pas kem shef? Që dhe nuk e ti Po sa tek ne. Nuk e drejt me ite, ajo jam ja. Ku jo, unë kom drejt mi, ku du veç me alla koc kom me drejt. Ja, veç me alla koc kom Nuk i drejt. Unë me kqyr, muj me kqyr se vendi haft është. Ore, pris, Ja, mos di, shakoj, vetëm jo. 2 minuta dil. Jo, kom drejt me ku du. Jo, për zotin këtu As jo. me prek, as me. Unë s'm s'takon. prek. E, ti mos më prek ti mua. Hajde më aty mos bëni kështu se si edhe ato u rraf në njëri me tjetrin Ej. po prekam, ha, se s'më nxjerr ti dot mua edhe Benitën nga Ej. Big Brother po të shtym kështu. Ngëm. S'ngojm. A mi do cigare? Oh, që është mahine, ej. Pse nga këtu për plas aty? Jo, ma kapë me thu. Jo, mëre këtu për plasa unë. Pse Hajde gënjen shpak tani? se jena në zonë. Ore, këtu Po, për plasa unë. Po, ki kujdes pak, që është që është pak është se jena në zonë. A një, a di që është? Po më si me jap do cigare mu, që aty e bëni shka deri me tjerë. Sa fiton? Sa jën krejt? Sa fitojmë A neve? fiton dy? Sa jën krejt? A Neve fiton çfarë dy? fitojmë ne të dyja? Me preferi, po, me të bë ty preferenca. Çfarë fitojmë ne? Business to business. Se mu më thiri vllai i madh. Po. Ty të thiri vllavi i madh, po mi shprento për të gjithë. Po, mu. Po kanë ardhur dhe i kanë qitu i kanë qitu i kanë I kanë qitu Jo, jo. Çfarë përfitojmë ne? Ti që po do me shku sipas detyrave, ti që po do me shku Po, sipas detyrave. hajde. Ti dush mi ndo këtë cigaret me banan. Po, pra, Si do i cila ndaj, bie Unë s'po një. du. Ha? Unë s'po du. Që, pse s'po don ti? Se s'po du. S'po don. E shka bon ti ore nëse ti marr që tash? Ti nuk mund është mi marrë. Ti pezullohesh, Se ti dënohesh pezullohesh 10.000 se euro. prek me dorë. Jo në ty, jo, në ty. Se unë e Unë prek, unë ty nuk prek me dorë. Hajde. Dëmnohesh 10.000 euro. Po çaty e pas janë? Hajde. Po dollap jam o çka. Në rregull, hani. Po, e hapë dënohesh 10.000 euro. Rrim që të qena nga e shemjena. Po bre. Nga e Po e shemjena. hape dënohesh 10.000 euro. Jo, nuk e hapi. Po dënohesh 10.000 euro po Po e hape. di që dënova, po ne nuk e preki.